Një 20 vjeçare shqelluar me 4 plumba për pasoj ka mbetur i plagosur. Ngjarja rënd ka ndodhur rreth orës 21:30 së martës në lagjen Ahmet Haxhia të qytetit të Shkodrës, në vendin e quajtur Allakryq, ku ka mbetur i plagosur Elfat Saliu, 20 vjeç, banori kësaj lagjeje. Ka qenë njëri prej banorëve të zonës, i cili ka dëgjuar të shtonat me armë, ndërsa ka vërejtur komshiun e tij 20 vjeçarin Saliu të plagosur në këmbë. Iriu është dërguar më njëherë në spitalin rajonal, ku i është dhënë ndihmë parë. Sipas bluzave të bardha, 20 vjeçari është qelluar me dy plumba në këmbë në pul, por pavarësisht kësaj, ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Menjëherë në vendngjarje kanë bërritur shërbimet e policisë, të cilët kanë nisur punën për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Grupi hetimor ka gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 4 gëzhoja armë zjarri tip pistolete. Dyshohet se Iriu mund të jetë qelluar pas një konflikti të çastit, ndërsa po kthehej në banesë. Efektivet e policisë kanë ngritur pika kontrolli, si dhe po bëjnë krehërje në zonës me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorëve të dyshuar dhe vendosjes para përgjegjësisë penale.